Kam kënaqësinë që sot në emisionin Sporton të kemi një lidhje direkte me Skype me futbollistin Arlind Ajeti, futbollistin e skuadrës së Klushit, por edhe të kombëtarës së Shqipërisë, për të diskutuar edhe për shortin, por edhe për gjithçka që ka të bëjë me karrierën e Arlindit. Arlind, fillimisht faleminderit për kohën që e pjesë emisionit tonë. Shumë faleminderit edhe juve. Po nisi prej këtu, thon prej fillimit, e ke pas sigurisht shortin ku më më thon lirisht që nuk ka qenë as pak me fat kombëtarja QCZ për shkak që është pjesë e një grupi që po cilësohet edhe i vdekjes, por është Italia, është Spanja, Kroacia dhe Shqipëria. Çu shë komenton shortin për Euro 2024? Po shorti, siç e dim këtë me ekipet më të mëdha të pothuajse botës, të më thonë, kombëtarët më të mëdhenë në botë me cilësi shumë të lartë, po unë besoj që me cilësinë që e kemi dhe vetbesimin që e kemi grupin, atmosferën, momentin që e kemi për momentin, është gjithçka e mundur. Edhe sigurisht po besoj Arlind gjithmonë në kampionate ka ndodhur që dikush ta bëj befasinë edhe po pajtohemi se ndoshta nuk është as Italia ajo që kemi mësuar me Pop edhe Kroacia sepse është duke ndru gjeneratën e nanën tjetër siç e thellet ti një grup krejt më ndryshe i Shqipërisë nëse mujmë krahasu edhe me atë të kualifikimit për herë të parë kur ka qenë në vitin 2016. Po tash me këtyre Kroacin, Italin dhe Spanin edhe që kanë ndru gjenerata që shë thënë atë është prap një super këmëtare me super lejtar po në futbol është gjithçka e mundur besoj që me kualitetin ton që kem me grupin që kem është edhe mundur të marim me dhe fitorim, pse jo. Dhe Arlind nuk kujtu, nëse mund është me nabu një krasim edhe pse ishëm të kujtjet e kombëtarëve, cilë është dalimi i kësaj radhe kualifikimit si pas të e dhe kualifikimit që ishët në vitin 2016 duke ditur edhe mënyrën e performansë dhe gjithçka tjetër. Të lutëm nëse mund është me nabu një krasim krejt për fond. Unë besoj që Nissan që është e njëjtë sikur në 2016 është grupi, i cili sikur në 2016 dhe tani është me shumë atmosferë të mirë, gjithë grupi shkon bashkë me njëri tjetrin, gjithë nuk kemi domethënë kurfar problemi mes njëri tjetrit. Çfarë është ndryshe, unë besoj që për momentin kemi shumë lojtar me më shumë cilësi, më shumë cilëtet dhe me ekipet mëdha që kanë shumë minutazha. Dhe në 2016 nuk ka qenë domethënë kaq në nivel të lartë sikur është tani. Po flasim pak edhe për ecurinë tënde te kombëtarja e Shqipërisë, një rikthim tek QCZ-njët që sigurisht të ka jap edhe ty një vetbesim, të ka ngrit edhe moralin. Qysh shkoi ditë kjo pjesë? E dim që ke pas një ecuri edhe për shkak të lëndimeve, do thotë ulje dhe ngritje nëse mund të shprehem kështu. Aktualisht je pjesë e Klushit, po kur erdhi ftesa te Shqipëria për këtë herë, si shkoi puna? Më ndosh pak me na tregu për audiencën tonë. Po futbolli këtu i ka. Do njëherë lëndimit gjunë mrapa, po besoj që jo vetëm futbolli, po gjithë jeta i ka këto sane. Unë besoj shumë cilësin tam, dhe kur nuk e kam lëndimin mund të rëzu, edhe ajo ndoshta mbon edhe të fort për rikëthimin që e kom posë tani. Tash edhe sa më mirë që jam në kombëtare, për fatkeq këto dy ndeshjet e fundit që ishin edhe vendimtare nuk kam mujtë me qenë pjesë, po shpresoj që jemi gjithë shëndosh dhe pa lëndime për Europian. Tregona pak tek Klushi, këtë sezon ke pas paraqitje shumë të mira, madje e mbaj mend edhe një reagim që ka pasur edhe treneri Atanas Purri që ka qenë domethënë i fascinuar me paraqitjen tënde. Në përgjithësi, duke diskutuar pak më vonë edhe për lëndimin, sa ke qenë i kënaqur edhe a ke prit një kësi shpërthimi edhe personalisht tëndin te skuadra Klushit? Me thonë drejtën po e kom prit, se dhe aty ku kam qenë në Itali në serie C, gjithmonë kom posë paraqitje mjaft të mira, herë dikur vetëm keq nuk shkon, sikur në jetë dhe sikur në futbol, besoj që kudo që t'jesh, kudo që t'lunë, dikush do t'she. Ashtu ka qenë po në fakt edhe me Adana Sport në Conference League,
Dhe unë gjithmonë kam besu, gjithmonë kam mundu maksimumin të me dhonë në gjithë ndeshje që kam pas dhe për fatë mirë tashi jam në moment mirë. Flasim pak edhe për lëndimin, deri kur pritet me të leon jashtë fushave dhe ka fillu faza rikuperimit ardhin për ty? Faza rikuperimit ka fillu, unë në fillim kam mendu edhe si në bas bisedat me doktora kemi mendu një muaj dit, po si pas me është të shku shumë nga dalë, se ti është jashtë fushë gjithmonë është shumë e vështirë. Besoj që edhe 2 avde 3 maksimum do këthejmë prapë fushë. E të shpesujmë që sa më shpejt pra të rikuperosh. Qka është edhe diqka një fakt interesant a lindje bashkë në ekip me Ermalin, i cili është pjesë e kombëtarës e Kosovës, se e ndimon paka shumë në një ambient të them kështu të huaj, dhe pse gjithmonë futbolistët shkojnë në vendet në shtetet jashta ku kanë lindë ose ku janë rritë, ju ndimon me pas një lidhje bashkarisht në ekipin ku jeni? Pa tjetër që po, në fillim kur kam marrë këtu, ka qenë vetëm Ermali kësu që e kam njohë. Mm-hmm. Edhe pse se kam njohë personalisht, po e kam njohë si lojtar. Edhe ajo më ka ndihmu shumë, sepse fillim gjithmonë kur shkon në një ekip të ri, gjithmonë këqyre me pas kontakt me një lojtar. Dhe ajo ka qenë i vetëmi shqiptar në atë kohë, edhe sigurisht më ka ndihmu shumë për këtë rast. Po flasim pak edhe në momentin e rikthimit tënd, sigurisht tash e ekstra i motivuar duke ditur që vjen edhe kampionati evropian. A do të jetë Klushi deri në fund të këtij sezoni, do të jesh me ekipin e Klushit, cilat janë kështu planifikimet sepse sigurisht cilësitë e tua janë edhe për një ligë edhe më të respektuar. Po futbollit nuk i dihet kur, unë besoj që po. Unë besoj që do t'jem pjesë deri në fund të këtij vitit me Klujin, po futbollit nuk i dihet kur. Më rëndësi është mos me pas lëndime deri kur të vjen në Europiani dhe me pas sa më shumë ndeshje. Praktikisht disa prej pyetjeve që i pata edhe diskutuam në pjesën e përzgjedhurave të pyetjeve që i kam bëu. Sa i përket kësaj pjesë së mbetur, sigurisht për këto 2-3 javë tash është koha rikuperimi, do të kesh pak mundësi për pushim dhe për të ardhur ndoshta këtu tek familjarët në Prishtinë, sepse di që shpesh në mundësi kur ke je në vizita tek familjarët. Shpresoj që po, për momentin nuk kam bërë plane, di që edhe 3 ndeshje kem. Mhm. Të rëndësishme, unë plani im është më këthi sa më shpejt e fush. Për pushime akoma nuk kam ba shumë mendime, po ta shof kur të vjen koha. Sigurisht se e shumë i lidhur e di me familje dhe thash prandaj që sara është mundësia që t'japët, sepse puna futbolistë është jashtëzakonisht e ngarkume me orare, me loje dhe me stërvitje. Arlen, dhe po du për fund nëse mund është një porosi për gjithë ata që për cilin këtë intervjist, duke ditur që tha dhe ti vetë futbolin nuk është vetëm bardhë dhe jo vetëm zisi që përmendë dhe shumë rase në karierën tënde, cilë është porosia për futbolistët e rinë, cilët ndoshta me ato që ka të kanë ndodhur ty gjatë karierës tënde, ndoshta dhe ishën dorzu? Porosia jam është në çdo moment vështirë që i kanë futbollistët në rini, do të them në moshën e re, mos më dorzu kur, sepse gjithmonë ka zbritje po edhe ngritje. Do të them nëse ke kualitet dhe ke vullnet, s'po më dorzu kur, sepse gjithmonë ka dikush që mund shë dhe mund t'i hap dyrt. Faleminderit shumë Marlen për kohën dhe për mundësinë që na e dhatë me t'intervistu këtu në emisionin Sporton. Shumë faleminderit dhe ju. Ishim me Arlin Dajetin, futbolistin e skuadrës Klush nga Rumania dhe futbolistin e kombëtarës së Shqipërisë. Po urojmë shëndet dhe fat dhe po besojmë që do ta shohim në Euro 2024, pra në kampionatin evropian, atje ku Shqipëria është në grup siç e kemi marrur vesh natyrisht gjatë kësaj jave me Kroacinë, Spanjën dhe Italinë. Faleminderit edhe një herë dhe rikthehemi pas pak në emisionin tonë.